Edhe kur erdh Hasani, tha ka lind, tha lindi djalë. Edhe janë mirë edhe beba edhe nona. Tash ai djali dikun, që tash para 2-3 muajve kam ra në kontakt, e po vike në pushim prej Gjermanisë, ish jashtë. Po unë kam qenë me kolonë tu zbrit bjeshkës te poshtë, edhe një popullat kish pas në anën e djathtë të kolonës, ka zbritshmi na, edhe kam ni një, një i moshum. Vike tu pyt cili on komandanti, cili on komandanti, edhe e kanë pru deri te unë. Edhe ka ardhë. Thom, urdhno hoxhë, thot reja, nusja djalit o tu m'dek. Në lindje është, në mal, po. i parasysh në mal, ishëm në lëvizje tu ecë. Edhe na çka kishëm me bo në mal. E kam thirrë një teknik medicinal, një Hasanin, një djalë i ri, shumë i mirë, shumë punëtor, i urtë, tash edhe ai punon dikun në Prishtinë. Po. Thom Hasan, çka mujna me bo? Tha, po po shepe, jap një ushqim, mundshëm me, me dhonë pak imunitet e forcë. Edhe e kemi nalë, e kom nalë në kolonë, kom thonë, hajt shko Hasan, na po nalmi. Edhe kur erdh Hasani, tha ka lind, tha lindi djalë. Edhe janë mirë edhe beba edhe nona. Tash ai djali dikun, që tash para 2-3 muajve kam ra në kontakt, po. e po vike në pushim prej Gjermanisë, ish jashtë, edhe me taku me, me atë djalin, tash se ka lind në qatë situatë. Edhe në njëjtën kohë e kom ni veten keq, kur ka kërku ndihmë ai plaku, që nuk disha çka me bo, Edhe e kom ni pastaj veten edhe ma mirë kur erdh Hasani dhe tregoi se ka lind edhe dytë janë mirë edhe beba edhe nona.